Me një shumë lojshmëri të veturave dhe me një bagazh të lartë në fushën e automobilistikës, Automita sjell oferta dhe super zbritje në disa lloje veturash, të cilat janë ekonomike, cilësore, por edhe të volitshme. Jemi këtu në Automita për me u kallëzuar rreth ofertave tona më të reja. E kohën e fundit edhe me një kampanjë vetësuese, se cilat janë benefitet e kerëve të reja në krahasim me ato tjetra. Sidomos së fundmi kemi veturat e vjetra nga disa vende që nuk kanë as certifikim bazë në Bashkimin Evropian, po ja që në Kosovë dhe në Shqipëri, masi nuk kemi asnjë regulativ për standardet e tyre, po lejohen të futen edhe këto. Përveç tjerash, një pjesë e madhe aty në të veturave nuk kanë histori të mirëmbajtjes, të aksidenteve, të kilometra, e shumë prej tyre vinë edhe prej kompanive të sigurimit për shkak të vërshimeve apo aksidenteve të ndryshme. Mirpo, cilat janë benefitet e veturave të reja? Disa prej benefiteve të veturave të reja, përveç shumë që ka prej tyre, mundemi me thonë që veturat të reja kanë siguri shumë të madhe, pajisjet e sigurisë, si që është vetë frenimi emergent, distancë kontrola, mos ndalja nga vijat e rrugës, shpenzimet e vogla, mirëmbajtje e lirë, garancioni 5-vjeçar, që mundemi me thonë që e bëjnë më të lehtë jetën e vozitësit. Në mesin e këtyre zbritjeve, hyn veturat të markave të ndryshme, të cilat do t'i prezantojmë një nga një. Këto ofër jemi në ikonën e Renaults, veturën që 30-vjeçare të Renaults, Renault Clio, ku momentalisht e kemi në ofertën më të mirë të ti, në verzionin automatik, me motor benzin, me 90 kuaj fuqi, nga 21.490 euro, 18.990 euro. Për vetëm 213 euro në muaj, për 7 vite, mundet me u bo i juaj. E këto ofër jemi në një nga veturat më të reja të Renaults, Renault Austral, një vetur hibride, me shpenzime 4.6 litra në 100 km, me një garancion prej 8 viteve ose 160.000 km në bateri, e 5 vite ose 100.000 km në motor. Sa i përket pajisjeve, vetura vjen me pajisjet më të sofistikuara që mundën me gjeti të një vetur, sidomos ato të sigurisë. Distancë kontrola me veturat për para, vetëfrenimi emergent, paralajmërimi për këndin e vdekur në pasqyre, vetëfrenimi emergjent edhe në pjesën e mbrapme. Sistemi më i ri në i teknologjisë që është në multimedia, që është punu bashkë me Google-in. Këto janë vetëm disa nga pajise që i posedon vetura. E nga 44.490 euro, 38.900 euro është oferta me zbritje për këtë veturë fantastike, me mirëmbajtje të lirë, e me shpenzimet vogla. Në vargun e zbritjeve përfshihen edhe lloje të tjera veturash. Çfarë ju duhet makina e vjetër kur e kemi Dacia Logan me vetëm prej 199 euro në mujt? Një vetur familjare, me hapsirë të bollshme, me pajisje të sigurisë, po ashtu edhe pajisje të luksit, me shpenzime të vogla, mirëmbajtje e lirë, pra Dacia Logan me çmimin me zbritje prej vetëm 17.990 euro. E këtë jojmë ofër veturës më të shitur në Evropë të vitit 2024, Dacia Stepway, përveç në Evropë edhe në Kosovë është një nga veturat më të shitura, vjen në verzionin automatik, me pajisje pëthujse i kompletuar, me çmimin prej vetëm 18.990 euro. Qësa i përket këstit mëjor, është 213 euro në muaj për 7 vite, me 20% pjesëmarrje në fillim, Dacia Stepway mund të bëhet i juaj. Një ndër veturat më të kërkuara është Renault Captur, që kësaj radhe vjen me një super ofertë. E këtu peshojmë një vetur të re, por që është i shitur. Është Renault Captur, pasi të gjithë Capturat pothuajse janë të shitura. Oferta është në fund, vlen vetëm për veturat që i kemi në stok. Më Captur vjen me një motor mild hybrid me 140 kuaj fuqi, me shumicën e pajisjeve që duhet me i pas një vetur. Prej vetëm 24.900 euro nga 29.490 euro, Captur mund të bëhet i juaj. Nxitoni, sepse këto dhe shumë oferta të tjera janë të limituara.
vendi i preferuar për blerjen e veturës Automita